Të nderuar teleshikues, përshëndetje. Unë jam Roland Qafoku dhe ky është emisioni Dekalog. Ka një ngërç politik po edhe juridik aktualisht në politikën shqiptare, ndërsa kryeministri Rama ka dërguar në presidencë vendet vakante për 6 bashkitë, për 6 bashki në gjithë territorin e Shqipërisë, pra për të zhvilluar zgjedhje të pjesshme dhe pritet që presidenti nga momenti në moment mund ta firmosë dhe të dekretojë zgjedhjet e pjesshme, një datë të caktuar sipas asaj që ai mendon. Nga ana tjetër kemi një vendim të Gjykatës Kushtetuese që gjithçka pezullohet pas padisë që bëri zoti Erion Veliaj, kryetari i bashkisë së shkarkuar nga Këshilli Bashkiak dhe nga qeveria. Por ky ngërç juridik si do zgjidhet? Kjo është pjesa e parë e asaj që quhet ngërç. Nga ana tjetër kemi opozitën e cila në një farë mënyre po përgatitet për kandidatët e këtyre zgjedhjeve, po ende nuk kemi një emër të ri, ndërkohë Partia Socialiste ka shpallur të paktën për Tiranën Ogerta Manastirliun. Nga ana tjetër kemi fillimin e sesionit të ri parlamentar me një problematikë jo të lehtë pas asaj seancës së parë që nuk u zhvillua si herët e tjera, pra nuk pati një seancë normale ku ne mendonim të ishte maraton, qeveria do shpaloste programin e saj në 4 vitet e ardhshme, në fakt ajo zgjati vetëm 25 minuta. Po jo vetëm për këtë, opozita është në një situatë që pritshmëritë janë të mëdha, po ende ne nuk kemi një shkëndijë që të ndezë një zjarr opozitar. Për gjitha këto unë kam zgjedhur sot një personazh që rrallë shkon në studio, po unë kam pasur fatin që ta kem nga të parët në intervista dhe sot e kam përsëri. Xhelal Mziu, faleminderit që pranuat ftesën, deputeti i Partisë Demokratike. Faleminderit, kënaqësia imja që jam në një debat me ju. Zoti Mziu, unë e nisa edhe në fillim, kemi një ngërç juridik tashmë dhe një përplasje juridike edhe me institucionet e drejtësisë, me Gjykatën Kushtetuese. Tani, çfarë situate është Partia Demokratike, çfarë ka informacion më shumë se në këtë situatë jemi me vërtet shumë të paqartë. Në fakt unë do të shkoj në pak përtej kësaj, do të them që nëse sot thuhet që do bëjmë 6 bashki, në fakt 4 bashki kanë qenë që në zgjedhjet e 11 majit dhe absolutisht zgjedhjet e pjesshme duhet të ishin zhvilluar me datë 11 maj, sepse momenti që ato kanë bërë deklaratën e tyre të dorëheqjes dhe të kandidimit për deputet, absolutisht është e mjaftueshme koha 30 ditore që presidenti i Republikës të bëjë dekretimin e zgjedhjeve, po themi, të parakohshme ose të pjesshme për këto njësi vendore. Absolutisht do t'i kushtonte buxhetit të shtetit më pak. Dhe së dyti, patjetër që nuk do të kishin luajtur rolin në një farë mënyre të tjetërsimit të votave, duke qenë, po themi, një person edhe kryetar bashkie, duke qenë edhe kandidat për deputet, ndikon absolutisht pozitivisht për mazhorancën. Po shkua po prapë përtej kësaj, mirë që nuk u bë me datë 11 maj. Përse nuk u përdor data, po themi, në qershor, në korrik, në gusht, në shtator, por akoma nuk është përcaktuar, pra kushtetuta përcakton qartë që zgjedhjet e pjesshme në mënyrë të menjëhershme shpallen nga presidenti i Republikës. Për të ardhur tek ajo çfarë ju thoni, po prap unë meqenëse është vonuar deri në këtë momente, mbase do të kishte qenë e rrugës për të pritur edhe ca kryebashkiak të tjerë, të cilët sipas mediave kanë probleme në lidhje me sistemin e drejtësisë, mbase do të kishte qenë më udhës dhe ajo. Por shkua po prap fiks tek ajo çfarë. Se kuptova këtë, domethënë që ka kryebashkiak të tjerë që mund të largohen për shkak të veprimeve të drejtësisë. Të paktën nga media janë edhe 2-3 bashkiak të tjerë, të cilët kanë një dosje dhe që pritet, po themi, për t'ju hequr shkarkimin e tyre. Për shkarkimin e tyre. Kështu që ndoshta do kishte qenë më udhës për të patur, po themi, dhe këto bashki për zgjedhje. Për shkuar tek, po prap tek pyetja juaj, situata që jemi, më duket përsëri absurde Bashkia e Tiranës, sepse kryeministri s'pari tentoi për ta vjelur edhe pse prapa hekurave enturazhin apo mbështetjen e zotit Veliaj, sepse ai kishte mjaftueshëm kohë, brenda 3 muajsh, 3 muaj madje i mbushte me datë 10 maj, mund të kishte bërë, po themi, pezullimin e atyre ose shkarkimin nga detyra që atëherë. Së dyti po pse e bëri tani? E ka bërë në këtë moment. Po. Sepse i duhej për të, së pari i duhej ajo për ta për ta vjelur për zgjedhjet e 11 majit, së dyti i duhej për të kapur situatën brenda po themi strukturës së bashkisë dhe ju e keni parë që ka bërë rokada të ndryshme brenda brenda bashkisë Tiranës, madje e ka, e ka kthyer, po themi është kthyer si një kryebashkiak, duke organizuar po themi mbledhje brenda institucionit apo në sheshin Skënderbej e, e mjaft takime të tjera të cilët në një farë mënyrë ka tentuar për ta kthyer çdo aktor brenda këtij institucioni po. në të kundërt, po themi të Erion Velisë dhe në funksion të partisë së tij ose të partisë socialiste. Kështu po. që Në këtë moment ai përdori po prap një mashë tjetër ose një instrument tjetër, përdori Këshillin Bashkiak dhe ju e patë, ftoi Këshillin Bashkiak të Partia Socialiste, ju bëri presion, po prap nuk ishin mjaftueshëm votat e tyre dhe pastaj përdori instrumente të tjerë derisa ato i dhanë votën përjashtuar tre personave të cilët gjetën një mënyrë, po themi për të mos e votuar, por nën urdhrin e partisë gjithë prej tyre e votuan pavarësisht se nuk kishin shumë prej tyre, nuk kishin asnjë lloj lidhje, po themi përveçse asaj pjesës organike që kishin me Erion Velinë, pra u, u detyruan për të votuar. Kjo që e ka dërguar ke presidenti dhe njëherë tregon që kryeministri sot nuk është vetëm kryeministër dhe kryetar i Partisë Socialiste, por sot kryeministri është dhe presidenti i Republikës dhe ju keni parë edhe në rastin e dekretimit të qeverisë që është e para qeveri që shkon e dekretohet pa një debat, është edhe kryetari i Kuvendit, ju e keni parë dhe në seancën e e qeverisë ose ose votëbesimit të qeverisë ishte kryeministri që përcaktonte se çfarë duhet të bëjmë. Sot kryeministri është jo vetëm kryeministër, po është dhe çdo ministër, është dhe çdo kryebashkiak, pra është dhe i sistemit drejtësisë, pra duke parë se çfarë jo, si, si do shkoj, se se çfarë ka bërë, po themi ai gjatë gjithë kësaj kohe, nuk është çudi, po themi nuk është nuk është një rrufe në qiell të pastër dhe kjo që dërgon, po themi, pa mbaruar procedura ligjore në kushtetuese për zotin Veliaj për të shpallur zgjedhjet e parakohshme. Do të ju prisni që presidenti ta firmosë? Absolutisht, në këndvështrimin tim do ta firmosë dhe do të do të po, shkohet. Po gjykata kushtetuese e ka pezulluar. Gjykata kushtetuese në në të dyja rastet do të bëjë lojën ose do të në mënyrë të përshpejtuar do të rrëzojë kërkesën e Veliajt po. ose do të lërë derisa të mbarojë procesi zgjedhor dhe pastaj do të shprehet dhe do të japë drejt Pas ekzekutimit që i bëhet, po themi zotit Veliaj. Çfarë vlere ka atëherë? Absolutisht asnjë lloj vlere, por thjesht për të treguar që gjykata kushtetuese funksionon, por efekti i saj do të jetë zero dhe do të jetë vonë pastaj. Kjo është, kjo është, do të thënë një një kazus juridik fantastik. Ë, zoti Mziu, okay, por nga ana tjetër ne po diskutojmë për kandidatët. Partia Socialiste është një hap para Partisë Demokratike. Ju ki, ju jeni shprehur që këtë javë, do të thënë sot është e mërkurë, ë java mbyllet të dielën, po këtë javë Partia Demokratike do ta ketë emrin për Tiranën. Ka ndonjë zhvillim? Është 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 e vërtetë që në në çdo palë zgjedhje, sidomos zgjedhjet e pjesshme, mazhoranca është kuptohet është në situatë më komode se sa opozita, sepse i ka gjitha strukturat, madje është më, më keq kur shkelet ligji si këtu në Shqipëri, po jo, që ai e din dhe vetë se kur kur bën komode duhet të jetë opozita, se opozita s'ka punë tjetër, çfarë punë ka opozita? E, e kisha në kontekstin sepse ai e ndryshon datën, e përcakton kohën, si e si e din. Dhe u gjen ju pa përgatitur pra, nga gjë. Jo se na gjen ne pa përgatitur, por akoma sot ne ligjërisht ne duhet të presim derisa të shprehet gjykata kushtetuese. Por unë e shpjegoj edhe pak më përpara që nuk është gjykata kushtetuese ajo që përcakton, por është kryeministri. Kjo ju ndihmon juve në qoftë se gjykata kushtetuese ose më saktë qoftë se zbatojnë pezullimin e gjykatës kushtetuese. E ndihmon opozitën? Ne na intereson, na interesonte që këto zgjedhje duhet të bëheshin siç e thashë pak më përpara më 11 maj. Dhe ne po ne ne këmbëngulim që çdo zgjedhje e pjesshme, po Po themi, duhet zbatojë thjesht 30 ditë përpara të shpallet zgjedhjet. S'ka nevojë, po themi për ta lënë deri kur shkojë kryetari i Partisë Socialiste apo kryeministri, t'i tregojë se kur duhet t'i zhvillosh zgjedhjet. Pa, pra respekto kushtetutën, sapo një person, po themi, largohet nga bashkia për arsye ligjore apo jo ligjore etj etj, presidenti i Republikës duhet që të bëjë shpalljen e saj. Për të shkuar po prapë tek pyetja juaj. Ju e dini shumë mirë që është një grup po? që që po merret në të paktën për Bashkinë e Tiranës për të identifikuar, po themi, personat me një potencial të, të cilët garantojnë, po themi, maksimalizimin apo fitoren e Partisë Demokratike dhe të opozitës në Bashkinë e Tiranës. Normalisht Personat të cilët po merren me këtë pjesë, jam i sigurt dhe i bindur që do të konkludojnë në një figurë që do të jetë gjithëpërfshirëse. Deri tani s'kemi emra. Normalisht ato kanë komunikuar, po themi me disa aktorë të rëndësishëm, por shpresoj që Të gjithë aleatët e tjerë, pavarësisht peshës së tyre specifike, duhet të konvergojnë te kjo figurë. Nuk di të them, domethënë vetëm kot që Për të ditur ditën, po s'po i thua këtu publikisht, për të ditur absolutisht. Po për të ditur se besoj këtë që Xhelal Mziu nuk e di se se kush po piketohet atje. Nëse do ta dinja, do të do të merrja ekskluzivitetin e nxjerrjes së emrit, por Pa, as, absolutisht që nuk A jeni ju, a jeni ju i mendimit që Ilir Alimehmeti duhet të jetë kandidat? Ë, ë, për të qenë realisht ë, i sinqert, ë, unë do të kuotoja Ilir Alimehmetin ë, për 1000 arsye. Po? Së pari do ta ë, si një person i cili ka një gërshetim midis ë, ë, pjesës akademike, midis një personi shumë publik dhe një personi që është veshur me petkun e një partie vetëm më pak se sa dy vite më parë. E duan më shumë se sa pra, Partia Demokratike. Pra, çfarë do të thotë që në këndvështrimin tim merr dhe një fasho personash tjerë jashtë politikës për përveç Po i ka thënë jo, s'dua. Dhe edhe një argument tjetër, Normalisht duke qenë një një person që mori shumë vota, po? por nuk iu dha mundësia, po themi, për t'u bërë deputet, unë e konsideroj të mitizuar në raport me votuesin e Tiranës po? dhe absolutisht një pjesë prej tyre edhe për shkak të këtij mitizimi do do t'ia jepnin votën. Por kjo nuk do të thotë që nëse unë them apo mjaft zëra të tjerë mund të thonë që duhet të jetë Alimehmeti dhe ne duhet t'ia Jo, jo, qartë, qartë, sigurisht, është mendimi yt personal. Është qëndrim personal i gjithsecilit për të parë se kur është e mundur. Zoti zoti Mziu, okay, këtë mendim kam dhe unë për zotin Alimehmeti dhe atë e duan shumë njerëzit. Për hir të vërtetës në Tiranë dhe ai e ka treguar me vota, edhe në primare dhe tani në si si kandidat për deputet, është fatkeqësi që ai s'është në parlament. Tani në parlament aty keni aty, nuk e di sa vota mund të ketë marrë ndonjëri që ti e di në mendje. Nëse nuk do të na i kishin vjedhur kaq shumë vota, do të ishte jo vetëm Alimehmeti, po dhe disa Ali Mehmet. Tani po po, ju ju të PD-së s'keni asnjë faj, jo vetëm vetëm ata që vjedhin kanë kanë faj. Tani, zoti zoti Mziu, kemi kemi një problem. Ë ju po thoni ose ju, jo ju personalisht, po Partia Demokratike po thotë që të jetë një person politik i kalibrit të lartë, sepse beteja është politike dhe është Tirana. Okej. Po bëj një pyetje unë direkte, të drejtpërdrejtë. Derisa është kështu, pse nuk kandidon Gazment Bardhi? Se Gazment Bardhi asnjë betejë s'ka bërë. Tani ai është numri 2 i partisë, se i thonë Flamur Noka, por në fakt numri 2 i partisë është Gazment Bardhi, kryetari i grupit parlamentar, nënkryetari i partisë dhe është aktori kryesor që i takon të ketë atë aktivitet se edhe ti të ishe kryetari i grupit parlamentar, do bëje rrëmujë në parlament se këtë bën kryetari i grupit parlamentar. Ore pse nuk pse nuk futet ky në garë? Të heqë dorë nga mandati i deputetit, siç kanë hequr plot aty dorë, si Belindi, tjetri, tjetri, Edhe të futet në një garë që është e nivelit më të lartë. Unë kështu e kuptoj kur ju thoni, kur ju Partia Demokratike thotë që është duhet patjetër një profil i lartë politik. Ja profili i lartë politik, sepse Alimehmeti është profil i lartë akademik, po jo politik. Ë, në fakt nuk është e vërtetë kjo që ju thoni. Pse nuk është e vërtetë? Unë sapo thashë pak më përpara që modeli Alimehmeti kuotohet në këndvështrimin tim më shumë se sa një figurë, po themi, historike, politike e Partisë Demokratike. Pra, nuk, nuk është e vërtetë që ne po tentojmë për të gjetur një figurë politike të përfaqësimit lart ose të nivelit lart. Kështu ka thënë zoti Berisha. Jo, nuk është e vërtetë. Bile edhe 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 zoti debati me zotin jo. Shehu, ky ka qenë. Edhe në komunikim, në komunikim zoti Shehu ka dalë përtej një logjike sepse e ka bërë selektive. Berisha, Partia Demokratike kanë thënë që është ky grup në bashkëpunim me aleatët për të përcaktuar dhe nuk ka vendosur jo, as që duhet të jetë jashtë politikës. Ali Mehmeti është figura ideale e kësaj që po thotë pra, zoti Shehu. Po pra po. Kështu pra. Ky është kundërshtim po, me po, veten me veten e vet. Edhe një herë. Zoti Shehaj është nga bota akademike më shumë se sa nga Partia Demokratike, të flasim realisht. Cili Shehaj? Më fal, zoti Ali Mehmeti ah. është një figurë po, pra, po. më shumë nga bota akademike se sa në strukturat e po, pra, Partisë po, Demokratike. Po pra, fiks. Këtu bie ndesh zoti Shehaj. Po Po ne ne po pra, ne ne po kërkojmë. Po, po zoti Berisha ka thënë duhet profil politik. Jo, pro, profil politik. I lartë politik më. Jo, absolutisht. Ka thënë që duhet një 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 person po? i cili të maksimalizojë, që ka dhe pjesën politike, ka dhe pjesën e backgroundit personal, ka dhe atë publike, ka dhe të tjerë të cilët shkon dhe kap fasha të tjera të cilët nuk mund të kap. Sa qejf kisha ti të ishe futur në këtë garë Gazment Bardhi. Aty ta shikon dhe njëherë. Se si fiton votat Xhelal Mziu. Ka dhe një... Ilir Alimehmeti. është banor i Kavajës, nuk besoj se lejohet për Bashkinë e Tiranës. Po pse s'bëhet dot banor i Tiranës, se i prin 24 orë? Ç'problem problem ka? Po besoj, 24 orë. Besoj që ka Tiranë sa duash. Ore, unë po them, shiko, unë ti e kupton se e them unë këtë, se nuk kam gjë personale me atë, jo, fare. Por mua më shqetëson që njerëzit që marrin vota nuk u jepet vendi që i takon dhe ata që nuk marrin vota, sepse ai u, u vendos aty me ndryshime statutore. Tani më fal tani, kjo kjo është një një gjë që dëmton PD. Shiko, kjo është një kjo kjo ky shqetësim që ju keni në në aspektin e përgjithshëm është është një gjë që edhe unë dhe askush nuk e dëshironte. Ishte ishte këmbgulja e mazhorancës, madje që e e lejoi këtë përdorimin e 30 apo 33%, po themi të listës së mbyllur, as unë nuk jam ndjerë komod, por besoj që asnjë koleg i imi që ka qenë në listën e mbyllur nuk ka qenë komod, duke qenë me atë listën e mbyllur, sepse jam absolutisht i bindur që nëse lista do kishte qenë e hapur, do të do të kishte qenë një rezultat dhe më i mirë dhe ndërkohë do t'i vendoste në pozita të barabarta secilin prej kandidatëve. Zoti Mziu, ok Tirana, por 6 bashkitë me një llogaritje bie 40% e e vendit. Pra, vendi po shkon përsëri në një lloj, nuk quhen fare zgjedhje të pjesshme, po quhet një test politik shumë i fortë se Tirana, Berati, Vlora, do të thënë të mirë këto bashkitë e tjera, do të thënë kaq, po kaq është Shqipëria tani, flasim realisht tani, do të thënë kur ti futesh në palë zgjedhje me këto bastione të forta, është një test shumë i fortë. A është e përgatitur Partia Demokratike për këtë garë të fortë? Ju e dini shumë mirë që ne sapo kemi dalë nga një proces zgjedhor, në të cilin vazhdojmë dhe ngulim këmbë për të treguar, jo vetëm po themi faktorit të brendshëm sepse ato kanë qenë aktorë të situatës dhe e dinë shumë mirë, po? por dhe faktorin e jashtëm për të treguar që rezultati i 11 majit nuk është rezultat i vullnetit të qytetarëve, por është rezultat i mekanizmave të ndryshëm antiligjorë që ka përdorur kjo qeveri për marrjen e rezultatit. Pra, për të mos u zgjatur te kjo pjesë, se mbase mund të bëni një po. pyetje edhe më vonë, duhet të them që qytetarët dhe PD-ja sot nuk është në një situatë, po themi, normaliteti. Sepse nuk është në normalitet se as vetë kryeministri nuk e beson që ka marrë 83 mandate dhe dhe ai nga malet e Labërisë ai pretendon po pra normal ai e tha kaq do marr ai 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 e tha po shi tani se po e bëjmë kështu ai përdor disa regjistrime dhe këtë kujt i mbushet mendja hedh në treg pastaj ose më saktë ai rezultat që del thotë ja shiko që e kisha parashikuar por i jap të drejtë në këtë drejtim sepse është është bërë profesionist i zgjedhjeve, sepse përcakton sa, sa do të jetë numri dhe vetëm një gjë bën, shton kuotën e, e blerjes së votës. Pra nuk përdor më as 50, as 100, as 200, po përdor 300, 350, 400 dhe kjo është kjo është shumë e dhimbshme. Dhe nëse ne shkojmë me këtë lloj modeli, Absolutisht jo vetëm në zgjedhjet e pjesshme, po edhe në zgjedhjet të tjera, nëse ne shkojmë kështu, mjafton, mjafton që ky të përdor, po themi, shokët e Arubës, apo të përdor, po themi, grupet kriminale që janë kudo në Shqipëri, apo që ushtrojnë funksionin e tyre edhe jashtë Shqipërisë, dhe thjesht ju përcakton rritni taksën në parcelën që ju do të mbuloni. S'ka shanse që Xhelal Mziu t'i vjedhin votat, unë s'e besoj. Është e vërtetë. Ty t'i kanë vjedhë votat? Po, ja ta tregoj unë. Unë kam qenë në vitin 2021 në Dibër, po? dhe realisht kam bërë një betejë, po themi, edhe me Partinë Socialiste, por që kishte disa limite. Dhe unë, ju jeni dëshmitar, flas si media, që u kap atëherë një mjet po? që kishte disa lista votuesish po, dhe kishte 5 milion lekë të vjetra në mjet personi, i cili u kap me angazhimin e policisë dhe prokurorisë, po? ka vajtur dhe ka bërë, po themi, vuajtjen e dënimit për diku 2 vite e sa. E rëndësishme është që ky rast që u kap, Po? Po themi, veproi ligji. Po. E, ndërkohë, nëse shkojmë në këto zgjedhje, pra 4 vite më vonë, në të njëjtin terren, po? absolutisht kishim një situatë totalisht ndryshe, dhe ju e dini po prap që në një mjet, ishin dy mjete, po njëri arriti që ta fsheh atë thesin me para, në mjetin tjetër, në praninë e prokurorisë, në praninë e drejtorit policisë dhe policisë, u kapën një vlerë prej 12 milion leksh, që kishte tollona nafte, pound, dollar, lek dhe lista të familjeve demokrate që po shpërndaheshin. Pra, para 4 vitesh 5 milion dhe personi u arrestua, kurse në në këtë rast ky fakt, por dhe 3-4 të tjera të cilët ne i kemi kapur, nuk ka, jo vetëm që s'ka patur vullnet, po themi për t'i shkuar drejtësisë deri në fund, por ka patur një vullnet duke përdorur mekanizma, duke na bllokuar ne derisa pastroheshin makinat dhe pastaj bënim ne, po themi kontrollin në monitorim. Pse blini ju demokratët? Pra, listat e demokratëve, pse blien demokratët? Ja ta tregoj unë, një familje, po themi që sot është në qarkun e Dibrës, po? e din ti që nuk vinte në takim me ne, Pse? Se merrte një ndihmë ekonomike 15.000 lekë të vjetra, maksimumi, kur kishte shumë fëmijë, shkonte deri në 70.000 lekë të vjetra. Dhe ai nuk guxonte, edhe nëse ishte demokrat i flaktë, për të ardhur apo për të votuar, sepse i hiqnin ndihmën ekonomike. Pra, një popull që varfrohet në ekstrem, normalisht e shef si zoti, pastaj edhe atë 5 lekë që ai merr. Kështu që jam unë i njëjti person po? që kam shkuar në të njëjtën zonë dhe diametralisht ndryshon qasja e kësaj qeverie në raport me votën nga 2021 në vitin 2025. Do kemi një ndërprerje publicitare të shkurtër dhe kthehemi sërish publicitet. Për herë të parë në Shqipëri dhe Evropë, përmes aplikacionit Irea, zhvilluar nga Akinvest, mund të dërgoni para me MoneyGram në të gjithë botën, direkt nga telefoni juaj. Dhe kjo do të kushtojë sa gjysmën e komisionit që do të paguanit nëse ju do të shkonit në çdo sportel. Mjafton të shkarkoni aplikacionin Irea për Android dhe iPhone, të regjistroheni si klient dhe menjëherë të dërgoni para në të gjithë botën, me MoneyGram vetëm me gjysmën e komisionit. Bëj zgjedhjen e zgjuar, dërgo para me MoneyGram në aplikacionin Irea. Kthehemi në studio, faleminderit edhe një herë institucionit monetar MoneyGram Akinvest që mbështet emisionin Dekalog këtu në Dritare TV me sloganin transfero shpejt, gjithmonë më shpejt kudo dhe kurdo. Zoti Mziu, okay, okay, sepse fabula ne duhet ta përshtasim me atë skeçin e estradës së Fierit që hajduti ka faj, po ti pse s'e ruajte lopën? Nëse, nëse, domethënë, fajin e ka i zoti i, i shpisë, apo i zoti lopës, i zoti lopës, atëherë nuk e di një këtë unë. Unë e di që e ke pas skeçin ai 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 që duhet ai që duhet mbajë përgjegjësinë është është hajduti. Nuk është se sot. Ka 1000 arsye dhe instrumenta, po themi për të gjetur mundësinë e grabitjes votës. Mirë. Kështu që unë e thashë dhe pak më përpara, kur ti ke në krah policinë dhe prokurorinë që është bashkë me ty dhe shikon parat dhe listat dhe ndërkohë nuk thirren asnjë ditë qoftë dhe në polici, çfarë mund të presësh? Zoti Mziu, okej, këto denoncime absolutisht që duhet marrë në konsideratë dhe drejtësia duhet të jetojë, po Edi Rama e zëmë se ka vjedhur 3 mandate, 13 mandate, 23 mandate, 33 mandate nuk i ka vjedhur. Këtë ta them unë me siguri. Tani, a pranon që Partia Demokratike nuk është aty ku duhet të ishte dhe a pranon që Partia Demokratike duhet të kishte bërë gjëra shumë herë më ndryshe për të arritur një rezultat maksimal, sepse e marr mirëqenë këtë vjedhje, më dakord, më dakord, nuk e kundërshtoj unë këtë. Por sigurisht që organet e drejtësisë, SPAK-u e ka atë, nuk jemi ne që vendosim këtë. Megjithatë, unë nuk e besoj që 33 mandate i ka vjedhur Edi Rama. Tani edhe ju keni ato fajet tuaja se edhe ky është problem se ne pritshmëri kemi të mëdha për opozitën, nuk i kemi pritshmëri të vogla. Ë kemi sot 12 qarqe dhe të paktën në këto 12 qarqe të paktën janë vjedhur më shumë se sa 13 mandate apo 15 mandate. Madje në të gjitha prapavijën e këtyre mandateve, që sot i kemi kolegë në parlament, ka patur një grup kriminal i cili ka mbështetur një person që përfaqësohet në parlament. Dhe ky lloj produkti i përfaqësimit tyre në parlament sot janë dhe të nominuar kush është prej tyre, por nuk është, po themi, për të treguar se cili person ka ardhur, është fenomeni në të cilin është përdorur. Pra, në 12 qarqet ka patur një apo dy deputetë të cilët kanë ardhur si rezultat i mbështetjes apo një prapavije kriminale të një personi. Në këndvështrimin tim, për të qenë i sinqert, duke parë situatën, unë mendonja që Partia Socialiste do të kishte diku ke 67-68 mandate. PD-ja absolutisht nuk mendoja që do të ishte fituese, po do të ishte diku ke 2 apo 3 mandate pas Partisë Socialiste. Dhe ndërkohë këto partitë e vogla, që me një bujë të madhe erdhën, ishte zhgënjyes. Pretendoja që do të kishin minimalisht diku një 10 mandate. Dhe në këndvështrimin tim, mendoja që pavarësisht se Partia Socialiste do të ishte mazhorancë në aspektin e një subjekti politik, por e kishte të pamundur dhe ndoshta edhe faktori ndërkombëtar nuk do ta lejonte, po themi, për të vazhduar një mandat të radhës, po për të krijuar një koalicion të gjerë me partitë e tjera. Kështu që kjo për mua ishte Po mirë, zoti Mziu, ja, në datën 11 mbushen 5 muaj nga zgjedhjet. Ore, ju s'keni bërë analizë. Tani humbe dhe mos bësh analizë, tani këtu s'e ka fajin Edi Rama. Ë kur bën zgjedhjet absolutisht bëhet dhe analizë, por bëhet dhe denoncim. Ne po tentojmë edhe jemi akoma pa shkuar në atë limitin e ankimimit, sepse ju e dini shumë mirë që ne kemi një raport paraprak të OSBE ODIHR-it. Kur është data e raportit përfundimtar? I cili në 25 apo 30 vitet e fundit është raporti më i keq i emetuar ndonjëherë dhe absolutisht duhet ishte zbardhur brenda muajit shtator. Shtator, po, po. Shpresojmë që tani në Ju s'keni në informacion një datë? Nuk, normalisht duhet ishte mbyllur, pse jo mund të luajë rol dhe qeveria po jo, që nëse instrumenta. Edhe atë edhe atë e ka blerë qeveria. Po, ja, ej, ju vetëm, ej, vetëm ju kujtohet shumë mirë çështja McGonigal. Po themi që kush e mendonte për shembull që një person i nivelit lartë të shtetit amerikan, po themi të jetë sot prapa hekurave për shkak të shkeljes ligjit me kryeministrin që ne kemi sot. Zoti Mziu, 50 mandate keni në parlament. Ata kanë 83 dhe është një jo maxhorancë, por maxhorancë e frikshme. Tani ore si do e bëni parlamentin? Se çka keni ju aty? Vota, kartoni ju s'u vlen. Ç'a si do ndikoni ju aty? Ë normalisht. Edhe me 69 mandate po të ishim ne, prapë quheshim opozitë. Ne do dëshironim që të ishim në pushtet. Ne do dëshironim që të kishim 69, por PD-ja apo dhe PS-ja në këtë historik, po themi 30 sa vjeçar, kanë patur edhe më pak se sa 50 mandate, edhe PD-ja dhe PS-ja. Kështu që nuk besoj që është numri kur je në opozitë, është ajo shpresa që ti krijon tek qytetarët. Kështu që në këtë këndvështrim, absolutisht ne do të jemi të angazhuar maksimalisht që krahas denoncimit për shkuar drejt rigjenerimit të kësaj strukture dhe për të zgjeruar bazën e përfaqësimit të kësaj strukture dhe ndërkohë për të krijuar shpresë dhe për të patur një betejë konkurruese në zgjedhjet në vazhdim. Okej, zoti Mziu, dy javë më parë ndodhi një ngjarje shumë e rëndë, në banesën tuaj është vënë një sasi tritoli që për fat nuk pati dëme në njerëz, por pati dëme në materiale, po dëmi më i madh është ajo e krijimit të një frike, sepse në vitin 2025 të ndodhi një ngjarje e tillë, një politikani, një deputeti, një po themi përfaqësuesi të popullit, jo i zgjedhur, jo i emëruar, është ngjarje shumë e rëndë dhe gati i kishim harruar këto ngjarjet me sulme ndaj njerëzve të politikës. Nëse është e mundur regjia foton e momentit kur është pasi ka ndodhur ngjarja, jo, foto e momentit të banesës së zotit Mziu. Çfarë ndodhi zoti Mziu? Ka kaluar dy javë, sigurisht që vendosjet e tritolit, këto shpërthimet janë të vështira për t'u zbardhur. Ja, kjo është, kjo është pasoja. Kjo është muri i jashtëm, pranë rrugës. Do të vetëm ky dëm është. Dëm janë dhe xhamat e thyera. Xhamat e shtëpisë, edhe të makinave. Edhe të makinave. Po nuk është vetëm nuk është dëmi material që është bërë, është Po, unë e thash që është dëm. Të vendoset tritol ndaj kujtdo është e frikshme dhe shteti absolutisht që duhet të reagojë dhe t'i shkojë deri në fund. Po kur vendoset tritoli ndaj një ligjvënësi, absolutisht që jo se një ligjvënës, po themi, ka duhet vlerësuar në aspektin personal, por jo, ti je përfaqësues, je përfaqësues i njerëzve, përfaqësues i popullit, dikush është ligjvënës, ka përfaqësimin e votave të një numri të konsiderueshme dhe absolutisht sistemi i drejtësisë duhet të shkojë deri në fund. Është e frikshme, është e frikshme jo në aspektin tim personal, por kur familja përballet me një veprim të tillë, por është kaq e dhimbshme kur ne kemi një mazhorancë siç është sot, ku pavarësisht se kanë kaluar dy seanca dhe nuk u tha një fjalë nga ajo mazhorancë. A të ka marrë ndonjëri në telefon nga Partia Socialiste? Kam patur vetëm një dy kolegë që më kanë marrë Deputet. në telefon, nuk po i shumë. Po instancat e po. policisë, ministri i Brendshëm. Ndërkohë, as ministri i Brendshëm, as drejtori i policisë, përjashtuar atë natë që ishte shefi i komisariatit, dhe që nga ajo ditë dhe deri më sot asnjë person nuk të marrë telefon? Nuk më ka kontaktuar dhe nuk e konsideron. Jo, do flas për hetimin, po jo një sekondë, domethënë unë po të bëj pyetje, ministri i Brendshëm sepse zonja Koçiu s'e kishte marrë detyrën nga po, e nuk e kishte marrë. As ish ministri, as ministrja. Nuk ka marrë telefon. Kryeministri? Ja, absolutisht ja. Nuk ka marrë zoti Rama. Ja. Presidenti? Presidenti më ka komunikuar në Ka marrë telefon. Po. Po shumë mirë, shumë mirë, bravo. Ë kryetar kuvendi? Ja, ja, absolutisht ja. Dhe asnjë nga dy vetëm dy deputetë të Partisë Socialiste. Asnjë person. Po na i thuj kush janë këta burrat mirë. Po jo, po burrat mirë, më duhet të them një fjalë të mirë, më. Se ngelim po po isha, se ka asë mos i bën gjë Edi Rama? Le t'i lëmë enigmë. Sa kështu është kjo. Tani, ë për hetimin, çfarë kemi gjë të re, sepse një djalë i ri të paktën me kapuç në kokë, vë tritol dhe ikën me vrap me biçikletë, kështu deri këtu jemi. Ë nuk besoj që personi që ka vendosur tritolin po? është person që ka ardhur, ka një absolutisht ka një prapavijë, unë nuk kam asnjë lloj. konflikti me me askënd dhe ndërkohë jo vetëm që s'kam konflikt, por nuk gjej asnjë lloj arsye të kësaj të këtij tritoli, përveç se pjesës politike. Si kjo qeveri që ne kemi sot, si pjesë kjo qeveri që ne kemi sot, po? Ju e dini shumë mirë se si e ka targetuar, po themi, opozitën, duke filluar nga kryetari i Partisë Demokratike, apo kryetarët e partive aleate, apo deputetë, jo, po ose duke përdorur, ose duke përdorur, po themi, sistemin e drejtësisë, ose duke përdorur shantazhe të tjera të cilët po janë Ça fiton Edi Rama për të bërë shantazh me tritol Xhelal Mziun? Ç'rëndësi ka, domethënë, është Edi Rama apo një person tjetër i politikës. Unë po them që kjo ngjarje Jo, ça fitimi ka ai që të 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 ndodhi të ndodhi për të shantazhuar dikën, po themi, siç mund të jem unë, apo siç ka operuar, po themi, edhe me të tjerë që janë prapa burgut, që influenca, influenca e tij në komunitet të jetë më, më e vogël, më e pakta që ato, ato kërkojnë. Mirë, kjo duhet vërtetuar. Që kjo mazhorancë... Që është politike, kjo, që kjo mazhorancë, ato vitet 2000, që kjo mazhorancë të jetë korrekte me, me mu, por edhe me, me çdo qytetar, po? duhet që t'i shkojë ngjarjes deri në fund. Nuk e, ka rast në Shqipëri po? që dikujt i është vendosur tritol dhe që nuk është marrë personi në në komunikim nga asnjë lloj strukture policore apo prokurorie. Ke drejt. Dhe jo, këtu ke drejt, më habit. Ma gjej ti, ma gjej ti argumentin. Pak njerëzore, po. Jo, njerëzore, ishte gjëja më në ministri i brendshëm apo dhe dhe një nuk po merrem me pjesën ministri e brendshme, se thashë. Unë po merrem ndonjëherë me me funksionimin e shtetit. Pra, minimal... Kush heton si Prokuroria e Tiranës apo nuk e di, nuk e di se s'kam komunikuar me asnjë. Çfarë thua? Askush nuk ka komunikuar. Ty nuk të ka marrë njeri në pyetje? Asnjë. As në polici? Për, vetëm policia Kur, në moment? At, në moment që ka bërë një procesverbal. Kaq. Edhe ku ishe, si ishe, ku ke qenë sot që ke bërë. Jo, dakord, po as nuk të kanë thirrur asnjë në prokurori? Asgjë. Si ka mundësi zoti, se po më ja, po, ky, ky është shteti që kemi. Jo, kjo po më habit mua, si nuk është kryer një një veprim hetimor nga nga prokuroria. Po realisht duhet ta ketë prokuroria e Tiranës, besoj. Logjikisht. Tani ju ishit në shtëpi në atë moment? Po. Bashkë me familjen. Sa ishte ora? Ë uh, një pa pesë, një pa. Gjithë gjumë, besoj, s'kishte ë uh, e frikshme ishte, besoj. Nuk nuk ka nuk ka vend për ta për ta vënë diskutim këtë. Por komshinjtë, njerëzit përreth, fqinjët, çfarë Çfarë ju thanë, çfarë Po çfarë mund të thotë dikush për këtë ngjarje? Po besoj që të mos zgjatemi shumë nga kjo pjesë nëse mund të bëjmë një pjesë tjetër. Një pjesë tjetër se kemi një një parlament. Do do të pyes për parlament. Ja edhe një pyetje. Është diskutuar shumë banesa juaj. Tani mua nuk është se më bëri ndonjë përshtypje të jashtëzakonshme në krahasim me ato që ke aty në krah, po tani duke qenë politikan do ta thonë këtë, se tani e ke marrë vetë përsipër këtë. Tani Si është e vërteta e banesës tuaj se vilë, mua nuk m'u duk vilë, mua m'u duk një shtëpi nga ato që janë të shumta. Unë do të nxjerr një pamje pastaj të Kamzës, po në këtë në këtë si ça është banesa juaj, si është banesa juaj, si e keni bërë? Ë ka 35 vite që jam banor, 36 vite jam banor i, i Kamzës, kështu që me të paktën ka nja 25 vite që e kam mbaruar si shtëpi dhe është një shtëpi poshtë mesatares së shtëpive në Bathore, në Duke krahasuar me tjerë. Absolutisht. Sa ka kushtuar? Mbaj mend që kur kena futur themelet në atë periudhë ishte një kuintal çimento 600 lekë vjetra. E mban mend mirë këtë, ë? Po. E kuptova. Ë tani kemi një situatë të çuditshme në parlament. Unë e thashë që ju s'keni votat, po keni vetëm fjalën. Ë ajo seanca e parë nuk ka nevojë, se nuk, nuk besoj që ka ndonjë dikush që thotë e ishte normale. Nuk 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 ka, edhe socialistët vetë kur kur komunikojmë thonë nuk ishte normale. A mund, a ka mundësi që të zhbëhet, do të thënë të kthehet sepse ë merrni bukë me vete ne këtu e sa vite më parë si gazetar edhe kolegët e mi kështu kur shkonim në parlament sepse ishte programi i qeverisë dhe kjo u bë traditë. Tani mbas 35 vjetësh kjo përmbyset. Tani a ka mund, a ekziston mundësia juridike që të kthehet kjo të bëhet kjo seancë? Së pari duhet të theksoj që në në 11 legjislatura, në 10 të parat është zhvilluar debati me 48 orë, ose me 2 ditë. Kaq është, po, pra, po, e saktë, po. Kujtoj, Maraton. Kujtoj edhe para 4 vitesh, në 2021-shin, ne kemi zgjatur gati 48 orë, 36 orë, domethënë 2 ditë edhe një natë, sepse janë 140 deputetë për nga 10 minuta, plus që merret, po themi edhe për procedurë, apo plus kryeministri, plus kryeministri që, që ka më gjatë debate që bëhen. Qartë, qartë, është. Pra, absolutisht, kjo duhet të shkonte 2 ditë. Dhe ishim para pregatitur për 2 ditë. Por, po ta shohësh, po? Pavarësisht se mazhoranca ka 83 deputet, deputet në listën që kishin paraqitur, ishin vetëm 20 veta bashkë me ministrat. Pra, që do thotë që ka jo vetëm 83 deputet, po kishte edhe ca ministra që nuk janë deputet. Pra që do thotë që në vend që të ishte me 83 që ishte parashikuar plus 10 apo 15 të tjerë, 10 veta, pra që do thotë që ishte paramenduar për të gjetur një instrument për të mos qenë objekt debati, sepse që nga 11 maj dhe deri më sot, opozita nuk e ka patur mundësinë, po themi, për të denoncuar zgjedhjet, dhe nuk e ka patur mundësinë për të bërë qoftë një debat normal. Kështu që ishte e papregatitur dhe ju besoj që e keni ndjekur që nxori diellën. Diella jo vetëm që është virtuale, por edhe nëse do të kishte qenë jo virtuale, nuk mundet që kryeministri të japë fjalën një personi tjetër. Është kryetari i parlamentit ai që ka të drejtën e dhënies fjalës. Së dyti, gjatë debatit që ne bëm, mori fjalën për procedurë kryetari i grupit Partisë Socialiste. Dhe ndërkohë kërkoi edhe kryetari i grupit Partisë Demokratike zoti Gazmend Bardhi dhe ju tha që meqenëse kryeministri sapo mbaroi Balla tha që do ta mbyllim dhe e mbyllën, po, sepse edhe kishte deklaruar që do të zgjas vetëm sa zgjat votimi, atëherë kryetari i parlamentit ju drejtu zotit Bardhi dhe i tha, sapo të fillojmë, pas 5 minutash do t'jap të drejtën e fjalës. Dhe filluam, po, jo vetëm që nuk ju dha, po për, në mënyrë automatike, pa ju dhënë, po themi, e drejta, edhe si kryetar i Partisë Demokratike, i grupit parlamentar, por edhe i opozitës, por u kalua direkt në votim. Dhe pra, kemi një jo, skenar, po, kemi një skenar. Normale që qëllohet kryeministri me bidon edhe me ato letra kushtetuta që ishin ato rregulloret? S'pari njëherë duhet merrim me fenomenin. Pra me shkakun. Jo, dakord. A është a justifikohet pastaj jo, kjo? Nuk besoj, ka dhe veprime tjera që kanë bërë ndaj kryeministrave. Nuk është argument ajo. Argument është kjo. Jo, unë e them këtë edhe kur kryeministri ishte Sali Berisha, unë nuk them vetëm për po, zotin. Ndaj kujdo, ndaj kujdo, unë thash më gjerë dhe në gjithë botën. Por ajo çfarë unë po them është që nëse ti zhvillon një ndeshje futbolli dhe një lojtar mund t'i thyejë edhe këmbën dikujt tjetër dhe nuk ndërpritet ndeshja, ose ndërpritet ndeshja dhe rifillon më vonë, ose shtyhet për të bërë prash minutat sa ka ngelur. Jo të shkosh ti për të shpalosur, po themi, platformën qeverise për 4 vite, për 4 vite dhe të votbesosh qeverinë dhe ta mbyllësh, kjo është e pamoralshme. Nëse ne nuk donim, po themi, atëherë ne nuk na jepte fjalën, vazhdote. Asnjë sot në Shqipëri nuk i njohin se kush janë ministrat. As unë, po jam i sigurt dhe të Partisë Socialiste akoma nuk ja din emrat ministrave. Dhe ndërkohë ta kalosh pa debat, po themi qeverinë, vetëm në Shqipëri ka ndodhur. A mund të zhbëhet kjo? Ka mekanizëm ligjor? Ne e kemi dërguar në gjykatë kushtetuese. Po. Shpresojmë që gjykata kushtetuese të veprojë. Ndërkohë kemi kërkuar po prap mocion me debat për kryeministrin. Për kryetarin e parlamentit, a, për zotin... sepse kryetari i parlamentit për herë të parë ose për aq sa kam qenë unë aty, bëhet thjesht një kukull çfarë i thot kryeministri për të vepruar dhe e mbyll dhe do të përdorim çdo lloj instrumenti dhe një herë. Për të rikthyer debatin në parlament, pavarësisht dhe njëherë që nuk e kemi të pamundur për ta kthyer për shkak të votave që ne kemi, apo për shkak të përdorimit të sistemit drejtësisë nga kjo qeveri. Kemi disa foto t'i komentojmë. Foto e parë, lutem. Është një foto shumë interesante e kohës tuaj kur keni qenë student në Institutin Bujqësor në Kamëz. Këtu jeni 1990, mos gaboj? Po, Tani, kam një pyetje të tillë, zoti Mziu. Flitet për lëvizjen studentore që dhe dhe perceptimi është që vetëm në qytetin e studentit, po pak veta e dinë që lëvizja studentore ishte edhe në Institutin e Lartë Bujqësor në Kamëz, por edhe në institute të tjerë, në atë të Fizkulturës Vojo Kushi, në shkollat ushtarake, se para se ka konotacion se ishte vetëm në qytet studenti, edhe në shkollat e mesme madje. Tani, mund të tregoj diçka e asaj periudhe besoj është. Po, do Çfarë ndodhi në Së pari do të bëj një koment që unë kam ardhur në shkollë, kam shkuar në shkollën e lartë 4 vite me vonesë, pavarësisht se kam patur notën mesatare 9.9 në 4 vite. E kam bërë në zonën time, në Dibër, në Reç. Në Reç. Po. Shkollë gjimnaz apo bujqësore? Jo, ishte bujqësore ose e përgjithshme, quaj. Kem E përgjithshme është gjimnaz, nëse ishte jo, jo, bujqësor. Jo, bujqësor, bujqësor. Bujqësor. Dhe ndërkohë nuk kam shkuar në arsimin e lartë. Për 4 vite, madje kam shkuar dhe ushtar. A pse ke qenë ushtar? Po, sepse isha isha nip i kulakut dhe ndërkohë halla ime, halla ime ose motra e babait po? ishte po prap e martuar në një familje të deklasuar. Po si Këto ishin si ishin dy ishin dy argumente. Për kë? Gjyshi? Po gjyshi ose babai i nënës sime ka qenë po, kulak. Si quhej? Mustafa Ndreu. Dhe kulak, domethënë që kishte kishte pasur prona, ishte tregtar. Ishte hequr tris nga fronti ishte... për shkak pronës, po çfarë prone mund të kishte në Zall Dardhë ku e kam patur unë? Në Zall, në Zall Dardhë, nga nëna, nga po, mamaja. Po, po. Po ai ai u dënua, u arrestua, pati pasoja apo thjesht vetëm që u cilësua kulak? U, po të rrish kulak, Kaq, e kishte marrë. Dhe këtu tani, këtu jeni me, me studentët Dhe çfarë do thotë që çfarë çfarë do thotë që kam qenë opozitar i atij sistemi dhe ndërkohë Bëtë një akt që ishte opozitar i atij sistemi? Në shkollë atje në ishte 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 jo, nuk kam bërë ndonjë akt, po të paktën po më me 80 pas ke dal. Kishim atë kishim atë mllefin e brend e brendshëm po? dhe absolutisht që kam qenë aktor kryesor dhe du të them që instituti instituti i lartë bujqësor i Kamzës po? Ka qenë promotori, po, po, pavarësisht se ka një kështu që vetëm i i protestës dhe edhe në revolt po të shohësh kam ato flokët e gjata siç i kishin shumica po themi në atë kohë. Në atë po ti këtu i ngjaje, ti kishe një model këta çunat e Tiranës, por në qytet këtej apo në një grup muzikor, në një këngëtar, në një kështu? Po jo, më ishte thjesht ai, ai trendi i Tani, kohës. Tani, në cilin vit filluat institutin? Unë kam filluar në 89-ën, kam mbaruar në 93-shin. Në 93-shin. Këtu jeni me, me të kursit? Këtu është grupi, një pjesë e grupit. E po me vetëm vajza, më, mes vajzave këtu ngjan si star, kjo është, kjo është si rockstar ngjan aty. Kjo është një ndër fotot. Tani, sa për sa për dijeni, po? në krah djathtë Djathtë është bashkëshortja ime. Ah, po kështu pra këtë na the. Këtë na the. Do të ajo aty, studente, me atë je martuar. Po. A je dashuruar aty? E ke pasur në kurs? Patjetër. Nga është bashkëshortja? Nga Korça. Nga Korça. Sa zgjuar malësorët na i me, i merrni nuset këtej nga nga jugu i merrni. A ça po, jeni ju, ça jeni ju? Shqipëria e vogël është. E vogël, e vogël është po. Tani, më trego diçka, ç'a ndodhi në atë lëvizjen aty se Besoj për herë të parë bëhet kjo pyetje që po. gjithë thonë qytet studenti. Në fakt mm. ishte edhe ky qyteti këtej studenti në, në Kamzë. Në fakt Instituti i Lartë Bujqësor i Kamzës është kampusi më i më i kompletuar në Shqipëri edhe sot, sepse i ka edhe godinat arsimore, dhe konviktet, ka, ka dhe terrene sportive, ka dhe hapësira. E pra e ka bashkë si pra, kampus. Është kampusi më i mirë edhe sot ngelet në Shqipëri. Ndërkohë kishte më shumë se sa 6000 student. 6000 kishte atë. Po, 10000 kishte. Kanë qenë kanë qenë 6000 6500 student dhe absolutisht Kemi qenë promotori i i reagimit, persekutoheshim në një farë mënyre se na fikshin dritat, na krijonin probleme të tjera. Ti po pate ndonjë pasojë? Dhe jo, nuk patëm pasojë, por ama Po me kë, me kë e nise, me kë? Mos më thuaj që fute dhe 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 të fejuarën e fute në këto, e angazhove besoj. Si quhet të fejuara ju? Gruaja juaj, do të fejuarën? Vjollca. Ë me kë e filluat atë lëvizjen, sepse më kujtohen që kishe disa emra që spikatën pastaj u bën persona publik. Kanë qenë disa persona të cilët ishin, po themi ato, për shembull ishte Bislim Ahmeti, Bislim Ahmeti. ishte Osman Stafa. Po? Ishte Jo ky Osman Stafa ky. Jo Osmani i Durrësit. Po, jo, që u bë deputet. Jo gazetari, po. Po. Ë ishin disa eksponentë edhe sipas Tani gjithçka vazhdoi aty apo ju i bashkuat qytetit student? Normalisht beteja bëhej aty, por kur kishte po themi raste që organizoheshin në Tiranë, pavarësisht niseshim edhe në këmbë. Tani po e them kështu, domethënë ti ishe Azem Hajdari i Institutit të Kamzës. Jo, nuk mund të them, por ka qenë një ndër ato. Një ndër. Çfarë arritët juve? Besoj që e konsiderojmë veten si kontributor të rrëzimit të sistemit. Tani ato xhinset ku i ke gjetur në atë kohë atëherë, mos? Atëherë të gjejmë palë xhinse ishte kështu më. Po, e nga ato me me ato kaposh të flori? Kujtoj, kujtoj atëherë sa kishin sa kishin filluar, po, po, po. sa kishte filluar ai ndryshim edhe i sillnin xhinset dhe i shisnin tek studentët. Vishin kështu në mënyrë të organizuar i i sillnin te studentët dhe kam patur po prap Ju mbaruat Institutin Bujqësor në Kamëz dhe u diplomuat. Pastaj ku filluat punë për të parë? Unë sapo mbarova universitetin në Kamëz, që kam mbaruar me notë mesatare 9.5 të 4 viteve. Po. Kam filluar punë po aty në universitet 6 muaj. A, ke qenë aty kështu asistent pedagog? Jo, kam qenë tek financa, kurse pedagog jam që nga viti 2007 dhe në vazhdim. Aty? Dhe Çfarë lënde jep? Jap dy lëndë, analizë financiare dhe auditimin. Po ju, për çfarë jeni diplomuar? Unë jam diplomuar në për ekonomist, ekonomi. A, ekonomi agrare? Po, ekonomi agrare. Po pastaj, pastaj ju filluat punën në, në mos gaboj, keni qenë drejtor i ujësjellësit. Kam vazhduar, pastaj kam qenë drejtor i ujësjellësit në vitin 2005. Kam marrë intervistë atëherë, Edhe, s'ta kujtoj. Po? Ka qenë vërtet një revolucion që kam bërë. Sa vjet ke qenë? Kam ndenjur gati dy vite sa. Dy vite sa. Pse revolucion? Çfarë bëtë ju? Tirana edhe sot s'ka ujë. Si si ndërmarrje kam bërë revolucion sepse mbaj mend kishte diku ke rreth 1500 veta, ula numrin e fuqisë punëtore dhe ndërkohë rrita pothuajse gati dyfish pagën e tyre, u ul ndjeshëm humbja në rrjet, humbja në rrjet. Dhe ndërkohë u rrit, po themi, ajo koha e furnizimit me ujë, besoj që është përdorur si një pikë kthese e këtij shërbimi për qytetarët e Tiranës. Tani, kjo është një foto e vitit 1969 e Kamzës, nga lart. Po. Kështu ishte Kamza, bosh. Kamza ka qenë një ndërmarrje bujqësore? Jo. Po, po. Fermë, po, pra, fermë, ndërmarrje bujqësore. Po, ndërmarrje bujqësore, po. po. Dhe nuk ishte kooperative. Dhe nuk, po, dhe... Ka qenë çiftlik i Refik Toptanit. Po. Dhe ka patur dy produkte, produktin bujqësor të frutikulturës dhe ndërkohë ka patur dhe blegtorinë, ka patur disa pika që furnizonin, po themi edhe udhëheqjen, siç ka qenë qendra e Bathores tek Gjashta apo ka qenë oh, diku tjetër. Si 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 ishte kjo si direkt? Ka patur kështu. Çfarë pikash? Ferma blegtorale. Po, që furnizonte direkt bllokun. Furnizonte bllokun me mish, me qumësht, me gjitha produktet. Me produkte. Dhe ishte vetë aty në Kamëz. Po. Po. Do të paskeni paskeni furnizuar Enver Hoxhën. E kanë e kanë e kanë ata, ata, ata. Është është përdor, po themi si mbështetje prapavijë. Ah, tani nga 1969 foto tjetër dhe dua tani një koment nga Xhelal Mziu. Tani kjo është 1900 e kjo është 2025. Kjo është e gjithë zona. Ë shifet qartë dhe një herë ndryshimi që ka ndodhur në këtë zonë, sepse jo më kot lindi, po themi, dhe ajo bathorja si një instrument i informalitetit. Unë duhet të them këtë që Kam patur fatin po? që të jem kontributori Jo, do ta pyes për bashkinë, po një sekond. Tani, a ishte sot në 2025-ën, si e shikon ti, a ishte normale që të ardhurit nga veriu, se nuk ishin vetëm nga veriu, aty ka pasur nga Skrapari, mm -hmm. të vinin të zënin, vënë një. dru aty dhe kjo është toka ime. Duhet të sqaroj që shumica e kësaj tokës që po. është këtu në Kamzë dhe në Bathore, është e shpërndarë me 7501 dhe çdo person që ka ardhur, pothuajse 90% prej tyre, i kanë blerë atyre. E kanë blerë. Po ka qenë përdorim? Po ama ka qenë, ja kanë blerë atij që e ka patur, që si kanë përdorim, e ka patur, apo e ka patur me hipotekë. Ti e pra, shet sot tokën që ke në përdorim dhe nuk e pranon? Edhe një herë. Unë un po merrem, edhe sot ti ke toka në mes Tiranës që i ke pa letër, ose e, nuk e ke ma, me, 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 po s'e ble kurrë, me, me hipotekë. Po jo, edhe një herë, kanë qenë toka të shpërndara me 7501. Pra kanë qenë toka në përdorim. Po pra në përdorim. Por ama që kishte një, një, një të zot. Dhe mbi bazën e këtij dokumenti janë blerë. Pra çfarë du të them? A zën toka aty? Pra 90% e, e sipërfaqes është blerë. Por di të them dhe këtë që po. dhe në ato toka që nuk është blerë, po, po themi ë, ë, që nuk ka patur letra, është është paguar nga dikush, pra person që e ka patur tokë të gjyshit apo jo, tokë tjetër. Jo, më vjen keq, po kur ti paguan një që s'ka letra, Po dhe sot paguhet. Po gabim është ajo. Po ajo nuk është nuk po, është normale se unë nuk, shteti në ditë Unë nuk unë nuk po them që Tani a ishte një politikë kjo e Sali Berishës që hajdeni ju nga veriu, zaptoni dhe hajdeni rrethoni Tiranën? Jo, unë di të them këtu që këtu T'i tregoj edhe nga afër, që kam po. lagje pa fund nga jo, Gramshi. Jo, mund të dhe... Mund t'i tregoj lagjet pa fundme që janë nga Gramshi. Po thashë nga Skrapari, ka plot. Po, nga Skrapari, Skrapari po, madje janë, është komuniteti pas Tiranës më i madh para viteve 90 në Kamzë. Në Kamzë, e di, e di. Që, që ka patur... Jo, flas, kanë ardhur dhe mas po, 90-ës. Jo, që kanë pasur që përpara viteve 90, por edhe pas 90-ës. Ke nga Korça, nga Skrapari... Që para viteve 90. Po, po, Po pse kishin Skrapari kanë pasur se ka qenë miniera, ishte afër me Tirana dhe pothuajse gjysma e pallateve të Kamzës ka qenë nga Skrapari dhe nga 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 Mati. Tani po mundet na na tregosh që gjithë hartën e kësaj ku janë këto se shumë pak veta e kuptojnë tani këtë. Ai është liqeni i ë po ta shohësh? Po. Ë Ky është ajo është bulevardi i ri? Ai atje është bulevardi i ri? Ky është ky është Unaza. Është Unaza, po. Po, po ai liqeni? Ky është liqeni i Paskuqanit. A e ishte liqeni i po. Paskuqanit, po. Kjo është rruga që që shkon nga Universiteti Bujqësor, ja po, po ta shohësh këtu është Universiteti Bujqësor, po? Rruga që shkon për Tiranë. Shkodër, për Shkodër. Kjo, tira, Shkodër, për, për Shkodër. Tirana andej Shkodra këtej. Tirana është Po, po jo, po flas rruga po. rruga Tiranë Shkodër, po. po. Dhe ndërkohë qendra qendra e Kamzës kush është, ku është aty? Qendra e Kamzës është kjo pjesa. A, pjesa aty. Po. Po. Po ta shohësh kjo është rruga edhe një herë që shkon për Zallher, rruga që shkon për Shkodër. Bathorja? Po. Bathorja është kjo pjesa këtu. Po. Po. Tani, ë nga ajo ë pjesë e parë deri më sot ti për çfarë je krenar zoti Mziu si kryetar bashkie ke ndenjtur 12 vjet. Po. I zgjedhur 4 herë. Rekordmen je, e më zoti. Do ta kisha mbajtur edhe më shumë. Po u, u tërhoqëm. Si u tërhoqëm, si u tërhoqëm? Unë prisja atëherë Xhelal Mziu të thotë jo Basha, nuk tërhiqem unë. Tani për çfarë je krenar që ke bërë në Kamzë? Ë ajo çfarë çfarë kam patur mundësinë për të bërë në Kamzë është infrastruktura. Dhe nëse do të shkosh në Kamzë, do të shohësh që ë infrastruktura që ka po. sot Kamza absolutisht konkuron edhe qytetin e Tiranës. Nuk ka asnjë rrugë që është bërë nga ana ime që nuk nuk shkon zjarrfikësja tek një objekt. Në dallim, po ta shohësh, po themi disa nga lagjet e Tiranës, është e pamundur, janë rrugë njëkalimshe. Pra, infrastruktura Si u arrit kjo, se ata në fillim i vunë, secili bëri shtëpi sipas asaj që donte vetë. Si u arrit kjo? Për mu ka patur disa arsye që ka që u arrit kjo lloj situate. Së pari duhet të themi që e ka favorizuar duke qenë një tokë bujqësore me kanale vaditëse dhe kulluese, dhe që është e ndarë në vija të drejta dhe po ta shohësh, po. janë disa rrugë që janë në Kamzë dhe të duket sikur janë në Manhattan, që mjafton edhe edhe t'i vendosësh e krahasove Kamzën me Manhattan? Po pra, t'i vendosësh edhe me numra. Pra ke rrugë paralele. Në dallim nga diku, pra e ka favorizuar terreni, po? i sheshtë që është, por edhe duke qenë një tokë me parcela bujqësore, që i kishte, po themi, pingul rrugët, apo në mënyrë simetrike, Po si t'i vure me numra ti po i vure me emra, pse? Pse s'e bëre si të bën atë? Po, nuk, ako, nuk e lejon legjislacioni shqiptar për të vendosur me numra, duhet të vendosësh emër. Ti ke vendosur emra të çuditshëm atje. Rruga, fusha, Kam vendosur emra emra që realisht asnjë nga ato emra nuk mund të hidhet poshtë sot. Është ndryshuar ndonjë, është hequr ndonjë emër atje? Ë, jo, nuk ka hequr sepse nuk gjen dot një argument për të hequr një emër. Ë, sepse ë kam përdorur, di, di të them, nuk ishte asnjë emër rruge, ka patur 505 rrugë si, si fillim, po? pastaj kanë shkuar gati në 1000 rrugë, po, po? kur u bë emërtesa e parë në vitin 2009, po? që ne kemi bërë, kanë qenë 505 rrugë dhe di të them këtë që jam drejtuar Akademisë së Shkencave atëherë, i vetmi institucion që jam drejtuar Akademisë së oh. Shkencave për t'i thënë që më jep disa emra që mund t'i vendosur dhe kam dhe korrespondencën akoma dhe sot. Po pse nuk e ke vendosur vetë atë? Të ka thënë Akademia e Shkencave? Të paktën rreth 80 emra po? i kam vendosur, i kam marrë nga Akademia e Shkencave. Apo të tjerë emra që kam simbolizuar për shembull në Kamzë ka emrin çdo qytet në Shqipëri. Në Kamzë ke emrin e pothuajse shumicës së ish komunave, pra ka emrin e komunës nga Gjirokastra, nga Përmeti, nga Saranda, në një farë mënyre, në një farë mënyre duke parë dhe përbërjen heterogjene të këtij qyteti, kemi tentuar që të ketë një përfaqësim, po themi, një Shqipëri e vogël. Pra, kemi përdorur Emra... Po pse ke dhe rruga Skrapari aty? Për, absolutisht, jo vetëm Skrapari, kemi edhe të disa komunave. Të Skraparit? Po, absolutisht. Ua, për, për, ça komune, për shembull, më thuj një? Kemi Poliçanin, kemi... Nuk më kujtohet për momentin, po absolutisht që çdo, çdo rreth është e, e përfaqësuar. Cila është puna më e mirë që ti mendon? Kemi Tomorrin, kemi... I keni emra, rruga Tomorri, sa po. Cila është Puna, vepra më e mirë që ti ke lënë aty dhe je krenar, sa herë e shikon thotë këtë e kam bërë vetë thuj. Ta thashë dhe pak më përpara është infrastruktura rrugore. Kjo është, vetëm rrugë. Së dyti është ndërtimi i shkollave që kam ndërtuar. Sa shkolla ndërtuar? 31 apo 32 shkolla kam ndërtuar. 9 vjeçare të gjitha? 9 vjeçare dhe të mesme, nga të cilat 6 i kam marrë i kam marrë nga Banka Botërore dhe Bashkimi Evropian dhe pjesa tjetër nga qeveria apo nga fondet e bashkisë, dhe ndërkohë është rrjeti i ujësjellësit që e kam përfituar me Bankën Botërore dhe nga financimi i qeverisë gjermane dhe asaj të Zvicrës. A është Kamza një model i mirë, sepse zoti Berisha e ka quajtur model i mirë, zoti Rama thotë është modeli më i keq. Nuk e di se si mund të quhet model i keq. Zoti Rama ka thënë. Sepse unë unë mbaj mend kudo që kam shkuar në zona që ka ndodhur tranzicioni, janë ndërtuar zona të tjera, po? informale, apo qoftë dhe formale, normalisht do të kishte qenë e udhës që qeveria të kishte patur mundësinë e orientimit të ndërtimeve, po. pra duke funksionuar, po unë di të them që edhe sot e ka të vështirë një qeveri që të krijojë një strukturë, po themi, ligjore, që dikush të ndërtojë shtëpi, sepse edhe dikush që ka një një tokë në mes Tiranës apo dhe në mes të Kamzës, ka një burokraci të pafundme për shkuar tek ndërtimi. Kështu që në këto kushte, absolutisht personat që kanë ardhur kanë përdorur, po themi, informalitetin për të gjetur një strehë dhe për të qenë pranë kryeqytetit. Tani, kishe ndonjë model që unë do ta bëj Kamzën si ky model ose si ky kryetar bashkie? Kam qenë një aktor shumë i rëndësishëm i marrëdhënieve ndërkombëtare, madje kemi qenë kemi patur binjakëzime me disa bashki, duke përdorur që nga shteti i Italisë apo i Zvicrës apo i Austrisë apo i Gjermanisë etj etj dhe kemi patur po themi konsulta të jashtëzakonshme, kemi përdorur po themi aktorë tjerë në Shqipëri. Siç ka qenë, po themi, Banka Botërore që ka bërë fizibilitetin e kësaj zone, apo ka qenë, po themi, Universiteti Polis që po prap kishte në këtë drejtim informacione të mjaftueshme, ka qenë Koplani, po prap një tjetër, pra nuk është se është gjendur në një situatë anomalie, po ka patur struktura kombëtare dhe ndërkombëtare të cilët kanë luajtur rol për ta formalizuar dhe për t'i praprirë. Dhe sot po prap mund të them që Kamza është zona që t'jep mundësinë e një informati një modernizimi apo një strukture bashkohore edhe për shkak standardeve që janë përdorur në Okej, si po punon Rakip Suli, se ti besoj, ty besoj të qan ajo që si e le atë gardë atëherë, të vjen kështu, ë? Normalisht nuk më vjen mirë që nuk e drejtoj bashkinë e Kamzës, sepse nuk ika nga gara, po ika nga subjekti politik. Di të them që në Kamza, në vitin 2019 ka qenë një kulmin e zhvillimit të saj. Ajo se çfarë ka ndodhur nga momenti që kam ikur unë, ka patur disa indikatorë të cilët kanë ndikuar, po themi, pozitivisht për këtë qytet. E vlerëson do Kush kanë qenë ato? Ka qenë momenti i tërmetit, i cili i morën disa fonde për të ndërtuar. Po? Ka qenë zhvillimi urban ose i ndërtimit pallateve, të cilët sot të ardhurat që krijohen në një vit buxhetor në këto 6 vitet e fundit, janë sa gjysma e periudhës që kam qenë unë. Pra, të ardhurat që ka sot bashkia janë 10 herë më shumë se sa në kohën që isha unë, për shkak taksës së infrastrukturës që ka kjo zonë, dhe ndërkohë jam absolutisht i zhgënjyer, sepse nëse unë do të kisha patur këto të ardhura, absolutisht që nuk do të kishte patur vetëm këtë infrastrukturë, po do të kishte patur shumë herë më shumë. Di të them një fakt për treguar se sa ndryshe është orientuar përdorimi i parasë në Kamzë. Në kohën që unë isha bashkë me ujësjellësin, pastrim gjelbërimin dhe çdo strukturë tjetër bashkiake, kisha vetëm 376 veta të punësuar, sot ke 3000 veta. Pra ke 9 herë më shumë se sa atëherë. Pra parat e takspaguesve të Kamzës nuk shkojnë për rrugë, nuk shkojnë për ujësjellës, nuk shkojnë për shkolla apo për infrastrukturë tjetër të munguar, po shkojnë për patronazhista dhe kjo është shumë e dhimbshme për qytetarët e Jo, e di që më bë përshtypje, ndeshjet një ekip basketbolli që është i Tiranës, i luan në një sallë shumë të mirë, nga më të mira që ka, po themi, Shqipëria. Prefektura e Tiranës, nuk e di më tej, i luan në Kamzë, domethënë ikin nga Tirana i ekipi shkon i bën ndeshjet atje në një shkollë. Me që dolet te kjo pjesë, mund të them që ne kemi patur palestrën e ndërtuar nga me fondet e bashkisë, se kemi patur ekipin e bashkisë, po, tek tek shkolla Halit Coka ka qenë në Bathore, që e kena bërë, ka dhe ca shkolla tjera, po ajo ishte, kjo ishte me standardet ndërkombëtare, dhe kemi patur ekipin e basketbollit kampion, dhe... Po tani si është ekipi i basketbollit? Tani nuk është në elitën e basketbollit. Dhe ndërkohë, me që dole te kjo pjesë, kemi patur tre fusha futbolli, kemi po patur fushën e futbollit në qendër të Kamzës dhe ekipin e Kamzës që është ka një historik rreth 90 vjeçar dhe sot nuk ekziston ekipi i Kamzës. Madje aty tek fusha e futbollit po? në qendër të Kamzës që do bëhet kemi po ndërtohet bashkia, pra është hequr bashkia nga aty që është dhe do ndërtohet në mes të stadiumit. Ndërkohë kemi patur një fushë tjetër futbolli në Valias dhe që po prap ka ndërtuar shkollën dhe jo aty ku ishte shkolla, po e ka hequr aty ku ishte. E ke thënë për Rakip Sulin? Po. Tani e ke takuar ndonjëherë Rakip Sulin gjatë kësaj kohe ose të ka takuar ai ty? Jo. Po pse? S'ka thënë jo, o Xhelal, më jep një mendim? Ça mendon për këtë? Ça mendon për fare? Di vetëm këtë që Paske armik këtë. Që ka dërguar nja 5 dosje në SPAK dhe në prokurori. Për për ju. Dhe që dhe që nuk kanë patur asnjë lloj argumenti për t'u shqyrtuar. Të ka thirrur SPAK-u, ne e dim këtë. Po patjetër. Po. Dhe si po ecin ato dosjet? Janë janë absolutisht të mbyllur sepse s'ka asnjë lloj argumenti. Foto tjetër? Këtu jemi në Bathore, besoj. Kjo është fiks në vitet 91, 92. 93 është këtu. Po. Këtu jemi në Bathore. Po. Dajti? Është Varg Mali. Po, këtu përballë Kështu nisi, në këtan, në po, këtu përballë është Universiteti Bujqësor. Tani kështu nisi me kasolle. Po. Ua! Kjo është foto, kjo është foto e, kjo është foto e shekullit. Po, besoj që Do të thonë, ajo që ti fole tani 15 minuta nisi kështu, me këto kasolle. Kjo ka Do të erdhën, nga ishin të parët që erdhën në Pothuajse nga nga veriu, nga veriu ka qenë kryesisht nga Tropoja, Dibra, ë Kukësi, të gjitha njëherësh pothuajse kanë ardhur. Po. Ë dhe ndërkohë po prap sipas personave që ishin aty, tërhiqnin pastaj edhe të tjerë. Po ta shohësh, ne po të shohësh ka lagje të pastra nga Elbasani, nga Korça. Dhe gjithë lagja, gjithë fshati aty po. vinin aty bënin një lagje. Kush kishte ardhur i pari dhe pastaj fillonte të tërhiqte të tjerë. Këtu ku jemi? Di gjë këtu kjo se kjo është foto këtu, foto historike. Këtu, këtu jemi ë këtu është Universiteti Bujqësor, po ta shohësh, diku këtu është rruga që shkon për Kamzë dhe këtu është Universiteti. Këtu është Aty pastaj kjo te kjo kodër, sot çka ka sot? Është e gjitha me shtëpia. Me shtëpia. Këto kasolle domethënë, pastaj shndërroheshin në shtëpi. Absolutisht që Ua, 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 ua. Kjo kjo situatë ka zgjatur diku Sa? 4-5 vite në vitet 96 dhe në vazhdim po? ka qenë ndërtime absolutisht me me tulla pastaj me gur, me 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 to. Po në fillim kështu nisi me kasolle. Po po po. Kjo ka qenë situatë. Do të vinë ata rrinë aty në kasolle ose vinte familjari po. rrinte aty dhe po, fillonte Pa ai e vinte atë tabelën kështu tokë të zënu? Ja, më shumica këtyre janë të blera. Janë të blera me janë të blera nga ajo me 7501. Po. Ua, ua, ça historie kjo. Më duket si ato të filmave amerikan, kështu ato historia e Amerikës që zinin tokat edhe pastaj kjo shenjë. Foto tjetër. Sot, ë? Kjo është pamja. Po. E asaj që ne pamë pak më përpara, po ta po. shohësh. Ajo Ajo që ishte më përpara, kjo është. Të, të lutem regjia, edhe njëra të përpara? Ja, po Tani, të lutem ja. regjia, do të varg mali. Po, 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 unë prandaj e kam thënë. Po. Të lutem tjetrën pasardhëse? Kjo u shndërrua po, kështu. Po. Po, tani di të them dhe këtë tjetër. Po. Se sapo ka filluar pak më këtej, ka filluar po. ndërtimin e pallateve. Nëse do ta shohim ndoshta pas 3-4 vitesh, tani këto shtëpi do të jenë pallate. Je i sigurt për këtë? Siç po shkon trendi. Në... Këto janë vila, këto janë 3 katëshe, 4 katëshe. Unë uroj, unë uroj po? që të mos që të mos jenë, të mos ndryshoj, le të ngelet shumë, por ndoshta shumë shpejt do të kthehen në pallat. Tani, jemi në vitin 2025, nëse e kthejmë mbrapa atë rrotën e historisë. Kështu do doje ti të ta kishe në dorë të bësh? Jo, Siç u bë? Absolutisht. Po ta shohësh në fakt zona që është bërë tani, ë është pjesë kodrinore po. dhe nuk e favorizon dhe kjo është zona më e çrregullt në aspektin e infrastrukturës në dallim nga pjesa tjetër sepse e, e theksuam pak më përpara që duke qenë tokë e sheshtë dhe duke qenë me këto kanalet kulluese dhe vaditëse që ishin paralele dhe pingule, e lejonte po themi për të patur një një harmonizim të ndërtimeve dhe e kanë kjo është kaotike. Kurse këtu është kaotike duke iu përshtatur dhe dhe terrenit dhe duke iu përgjigjur pyetjes suaj, absolutisht nëse do ta kisha në dorë, do të do të kisha ndikuar për për të qenë në një format totalisht ndryshe. Nuk ishte mundësi atëherë Sali Berisha për ndërhyrë? Di të them këtë, po? që shumica rrugëve të ndërtuara ja kanë dhënë mundësinë përveç kësaj pjese që të ruhen, po themi, standardet. Po, Kujtoj në vitin kur ishte Aleksandër Meksi, kur ishte kryeministër, ka tentuar për të ardhur dhe madje ka ardhur me polici etj etj. Por jo vetë Meksi, po ishte kryeministër, po, po, kanë ardhur për të bërë prishje, po nuk arritën që ta bëjnë prishje, por ndoshta do të ishte momenti E nuk e di këtë, pse ka shkuar policia në po, të. Për cilin vit? Ka qenë diku 96? Ka qenë diku nga vitet para vitit 96, 95. 95-ën, vajti policia për t'i prishur, nuk e prishi dot. Për për t'i prishur nuk e nuk e prishur dot, po mbase do të kishte qenë momenti po themi që të paktën të paktën të përdoreshin persona të cilët kishin lidhje me urbanizimin, që t'i orientonin që edhe nëse nuk do t'i bënin, po themi me, me dokumenta, disa kushte. të vendosin disa standarde se si Shumë drejt. mund të ishin të baraslarguara. Foto tjetër? Kjo është qeveria që ti e ke shumë për zemër, unë e di. Pyetja ime është, çfarë lloj kryeministri është Edi Rama? Kryeministri Edi Rama është është kryeministër dhe ministër dhe jo, kryeministër, nuk është ministër. Ishte ministri i jashtëm, jo, nuk flas tenton për t'i bërë që të gjitha vetë. Pra, nuk është ai që është Berisha, Berisha nuk i bënte vetë? Jo, si ky nuk besoj që ka ndonjë të dytë diku tjetër. Kështu që unë i konsideroj pothuajse që të gjithë prej tyre thjesht kukulla, sepse është kryeministri ai çfarë vendos në secilin nga sektorët. Po mirë, ju e paskeni të lehtë, pasi rrëzojeni. Po atë po tentojmë dhe ne që të rrëzojmë. Rrëzojeni, po është kaq e lehtë. Rrëzojeni. Foto tjetër. S'po bëj pyetje fare. Në fakt, kur kam qenë student vitet 90, po? u mbajt atëherë një takim me intelektualët me Ramiz Alinë dhe kishim disa nga ato pedagogët dhe për herë të parë kemi dëgjuar emrin e Sali Berishës që në 89-ën, po themi. Po. Dhe u bë një emër ndoshta edhe më shumë se sa ca persona të tjerë, siç ishte Ismail Kadare etj etj. Pra në atë lloj që në atë takim është dëgjuar zëri i tij. Unë un besoj që ngelet një figurë jo vetëm e PD-së, por edhe për, përtej PD-së që ka një kontribut të jashtëzakonshëm në këto 35 vite demokraci. Po? Dhe nuk besoj që ka një person të dytë i cili çdo fjalë që thotë ose për çdo gjë që bën është është i mirë pregaditur, është është vërtet konkurrues. Jo, këto i nderuar i nderuar Xhelali. Në çdo fushë që mund të komunikosh apo mund të Jo, nuk vjen diskutim këtu. Ai ka një bilanc dhe e ka bërë epokën e vet. Dhe kjo, do ata që nuk e nuk e thonë këtë, do mohojnë këtë, kanë një problem me zotin Berisha. Por a është normale zoti Mziu që në këtë moshë, me këtë epokë që ka bërë, përsëri të jetë ai dominuesi, nuk ka Parti Demokratike djem dhe vajza, burra dhe gra që të vazhdojnë atë, ta vazhdojnë atje ku e la Berisha se Basha e e nderiti, themi ne nga Toskëria, ku ti ke gjysmën tënde. Do të thënë tani ai dogji një brez politikanësh. Ai nuk dogji PD-n, ai dogji një brez politikanësh. Tani nuk ka PD-ja se tani me një 81 vjeçar, themi ne, 4 vitet e ardhshme do vi PD-ja në pushtet, ai është 80 86. Ka një problem. Do, do të them që Sali Berisha e, e ka kryer atë aktin e një e një leadershipi në vitin 2013, duke dhënë dorëheqjen. Po? Dhe ndërkohë duke drejtuar partinë një person tjetër, siç ishte Basha, dhe ishte një kthim i sforcuar, po themi i Zotit Berisha, nuk është se u kthye Berisha se iu kujtua se duhet të rikthehem, sepse e theksoj edhe një herë nëse ka një person që është i pakonkurrueshëm në atë pjesë ngelet Berisha, u rikthye sepse PD-ja po linte shumë nga pjesa e saj dhe sot ne po vuajmë braktisjen e parlamentit në vitin 2019, po braktisjen e bashkive po në vitin 2019. Nuk besoj që unë jam unë jam. Person që kam qenë shumë afër Bashës dhe shumë afër Berishës dhe në atë periudhë, influenca e Bashës ishte e jashtëzakonshme dhe absolutisht pesha dhe përgjegjësia bjen gjithmonë tek kryetari, kështu që me për ta mbyllur, do të them që në këto momente është është një person i cili i, i duhet PD-së sepse për, për, përndryshe do të na kthente në një kacafitje të brendshme, nëse do ta quaja, për për të kapur rolin e kryetarit. Kështu që absolutisht do të gjendet momenti për të krijuar një një strukturë apo për të patur një leadership. Ç'moment tani Berisha thotë nuk iki, statuti dhe neni Basha thotë duhet iki? Absolutisht doktor Berisha do ta gjejë momentin për të ikur dhe për të lanë një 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 PD, një PD do iki, që të jetë e aftë për ta mundur po thua, po thua një gjë të rrallë të veçantë, do iki thua, kështu e ke mendimin. Po, shpresojmë që sa më shpejt ta rrëzojmë këtë kryeministër. A tha se the sa më shpejt të rrëzojmë Sali Berishën. Sali Berisha. Duke ka marrë mallin çik për Bashën, sot të vajti mendja. Absolutisht. Ku është Basha? Nuk ndoshta mund të jetë një një person që sot nuk nuk e mendoj fare për atë se çfarë ka ndodhur Partisë Demokratike. Jo, më bukur e thashë vetë, se se the ti. Po. Ka djegur një brez. Po. Është vërtet. Politikanësh. Është e vërtetë. Ai nuk ka dëmtuar PD-n, po. po ai ka djegur një brez politikanësh në Shqipëri. Unë ta thashë më mirë para se unë bëj pyetje këtu. Po. Dhe në një farë mënyre ka shërbyer dhe si indikator i braktisjes Shqipërisë, sepse njerëzit kur ngelen pastaj pa shpresë gjejnë mundësi. Ah, dhe kjo është më fort. Bravo Xhelal. Dhe kjo është më fort. Foto tjetër? Mos gaboj kemi Tani ti ke qenë vetë kryetar bashkie, ti ishe kryetar i parë i Kamzës? Apo jo, jo, ka pas, ka qenë, ka qenë si si bashki është bërë në vitin 1996, është kthyer në bashki, ka qenë komunë, ka qenë Ruzhdi Keqi. Ruzhdi Keqi, do të thonë ka qenë komunë përpara. Po, u kthye në bashki dhe ishte Ruzhdi Keqi, pastaj ishit ju. Jo, ishte pastaj ishte Fran Gjini, pastaj ka ardhur Agim Cani. E ka qenë Agim Cani. Dhe pastaj unë kam marrë në vitin 2007. 2007, nga 96 Ti 2007 2019. Po pra, 96-2000 ka qenë Ruzhdi Keqi, pastaj ka qenë Fran Gjini. Po 3 vjet. 3 vjet, pastaj ka qenë Agim Cani 3 vite, po prapë se ka qenë dy herë me nga 3 vite, dhe pastaj u bërë me 4 vite. Jo, njëherë, 2000-2003, pastaj ka qenë. Jo, Rama 2003-2007. Po pra, po, nga tetori 2003-shit janë bërë zgjedhjet pastaj në shkurt të 2007-ës, në qoftë se të kujtohet. Po. Dhe zgjedhjet duhet të bëheshin, duhet duhet të bëheshin u shtytën pak zgjedhjet. Mirë, 3 vjet e pak. Mandati ishte 3 vjeçar, pavarësisht se u zgjat pak. Dhe pastaj u kthyen nga 3. Formalisht quhet 3, po u bë në 2007-ën u bë me kushtetutë që do të jetë 4. Tani, mendimi juaj nga kush e ka këtë që ndodhi Erion Veliaj? Ky nuk besoj që e, nuk e ka mësuar, nuk e ka as as nga korrupsioni që ka bërë. Nga ka? As nga asgjë tjetër, e ka vetëm nga kryeministri që ne kemi sot. Po pse? Po ta shohësh atë që thotë do ta var një ditë sepse është grup armiqësor i Partisë Socialiste. Kështu që edhe po të shohësh një deklaratë tjetër që thotë Veliaj se si ka mundësi në sytë e kryeministrit, po themi që të vjedh dhe kryeministri nuk e sheh, dhe absolutisht jam i sigurt që ka qenë kryeministri. Do t'ju jap një një sekuencë nëse po, mundem. Patjetër. Kujtoj kur ka ardhur Blinken po. në inaugurimin e piramidës dhe në një takim që ka bërë me Ramën i ka kërkuar që duhet të shkojmë drejt një rotacioni politik të brendshëm, edhe besoj që fjalën e ka patur për zotin Veliaj, sepse edhe ky ka patur dekorata andej nga Sorosi, dhe ndërkohë nëse ju kujtohet, po prapë si rastësisht zoti Veliaj takohet me Blinken Përpara se sa të shkonin, po themi, tek piramida, madje Rama ka shkuar diku nja 15 minuta jashtë orarit zyrtar për shkak të këtij gjesti dhe nuk ka zgjatur më shumë se sa një javë që prokuroria të ta thirrte si një person nën hetim. Pra, unë do të them që... Tani ti po thua një, një histori që thuhet nën zë dhe je i pari që e thua publikisht. Unë e kam dëgjuar këtë nga shumë njerëz, politikanë, gazetarë, kolegë, miq, por për herë të parë ti po e thua publikisht. Tani, si e vërteton këtë që është, sepse që zoti Veliaj të bënte një skemë kundër Ramës, është pak e besueshme, ta themi kështu tani. Jo. Që zoti Veliaj priste që Rama, kur t'iki Rama, do jetë zoti Veliaj, kjo është e besueshme. Po, si e vërteton këtë? Në çdo vend të botës, po themi, ndodh rotacioni, Shtetet e Bashkuara të Amerikës e kanë më unike, sepse bëhet dikush president 8 vite dhe nëse bën shpikje pas 8 vitesh nuk ka të drejtë. Kështu që në Shqipëri në fakt ishte krijuar një rotacion 8 vjeçar. Një rregull i pashkruar. Një rregull i pashkruar, por në një farë mënyre edhe me vullnetin edhe të faktorit ndërkombëtar, ju duhet ta dini shumë mirë që edhe në 2005-ën, edhe në 2013-ën thuhet që ka qenë reagimi i Shteteve të Bashkuara të Amerikës për të ndodhur rotacion. Edhe ishte ishte bërë si e udhës. Ë të njëjtën ambicie besoj që ka patur edhe zoti Veliaj, që do të zgjaste vetëm 8 vite, pra do të ndodhte rotacioni në vitin 2021, që ky të vazhdonte, po themi, stafetën e leadershipit të Partisë Socialiste, dhe po ta shohësh nga 2021-shi dhe në vijim, kanë qenë e acartë situata, sepse nuk ndodhi ajo dhe ndërkohë, pra nuk është se është faj i zotit Veliaj, por është ajo se çfarë po përdor sot kryeministri për të qenë për të qenë i përhershëm. Pra, bën luftë të pandershme me opozitën, por bën dhe luftë të pandershme në aspektin e leadershipit brenda Partisë Socialiste. Tani kemi dhe një foto tjetër, më lajmëron regjia dhe foton e fundit. Këta janë SPAK-u. E para njëherë, ke frikë nga SPAK? Jo, s'kam. Se të kanë thirrur atje, prandaj të pyes. Kam qenë, kështu që nuk kam. Si është atje, si? Ka një ndjenjë kështu? Besoj, jo, do i trimëri e fortë e madhe, nuk është kur shkon atje, a? Jo, nuk. Unë e, e kam provuar dhe burgun me këtë qeveri, kështu që s'më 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 ka Mirë, po SPAK-u është tjetër tjetër gjë. Po sistem drejtësie është. Se nuk... Kush u thirri nga këta? Ë nuk jo ka qenë OPGJ, nuk e njoh asnjë. E, nuk ishte prokurori. Jo, jo. E, nuk ishte prokurori. Jo. Tani do zgjidhet drejtuesi i prokurorisë. Altin Dumani dhe Arben Kraja përjashtohen, megjithëse ka një teori që zoti Kraja, meqë është në ligj që jo të njëpasnjëshëm, është ai precedenti Trump që mund të zgjidhet, po këta janë. Tani, lajmi është, zoti Mziu, që politika po bën çmos që të zgjedhë atë që do politika. Do thuash ti i bën maxhoranca këto, po edhe ju opozita nuk rrini pas, jo, se edhe ju doni të keni tuajin atje. Tani, çfarë po ndodh? Na thuj diçka që se ti je deputet, nuk je nuk je një zyrtar i dorës dytë edhe pse është kjo luftë tani? Se deri në datën 8 mbyllet S'pari do të theksoj që SPAK-u dhe sistemi i drejtësisë të jetë në koherencë plot me ligjin por dhe me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe do të dëshironja që mentaliteti i SPAK-ut duhet të jetë fiks aty ku ka vendosur gishtin plagë dhe Donald Trump dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që është trafiku ndërkombëtar i drogës. Po sidomos këto dy ditë e fundit që është për dhe kjo është një fenomen që ka ndodhur dhe e din çdo shqiptar që trafiku i drogës ndërkombëtare luhet nga shqiptarët, e thonë të gjithë ekspertët e atyre shteteve dhe ekspertët ndërkombëtarë të trafikut të drogës. Kështu që unë do të dëshironja që ne të jemi në rezonancë të plotë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, duke e konsideruar vërtet një problem madhor për Shqipërinë dhe për përtej kësaj. Kështu që Për ta mbyllur, do të dëshiroj edhe një herë që personi apo struktura të jenë në rezonancë me ligjin dhe me frymën e re të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. A jeni dakord ju që zyrtarisht Partia Demokratike e quan SPAK-un organizatë terroriste dhe Altin Dumani kryeterrorist? Unë nuk merrem me këtë pjesën etiketime, po di të them këtë që Sistemi i drejtësisë sot në Shqipëri është është i kapur nga mazhoranca e sotme. Si e vërteton këtë? Po, unë po t'jap vetëm një, një, vetëm një argument. Të maxhorancës i kanë futur në burg këta? Po t'jap vetëm një, një argument. Sot kryetari i opozitës është detyrim paraqitje po? dhe ka qenë një vit në ngujim në shtëpi. Kryetari tjetër i opozitës është në burg. Kryetari tjetër i opozitës Mediu pothuajse çdo javë ftohet në SPAK. Po? Deputeti tjetër i Partisë Demokratike pse denoncoi një rast bëri burgun. Pra nuk besoj po që... Po këta të PS-së nuk i zë? Se janë më shumë këtej. Po, nëse do ta shohësh për numrat, duhet të ishte raporti 1 me 100. Sepse janë 12 vite... Engjëj nuk jeni jo, Xhelal, tani ta themi kështu tani, po më shumë ka... Unë nuk po them... Se aty Erion Veliaj, po Arben Ahmetaj, po Ilir Beqja, Vangjush Dako, është numër shumë i madh dhe janë peshat e rënda të PS-së. Tani më vjen keq, nuk ka një proporcionalitet që të thuash, po themi, se meqë zgjedhim aq nga PS-ja, do të zgjedhim dhe aq dhe nga PD-ja. Ka të bëjë me, me mentalitetin, me shkeljen e ligjit, ju e dini shumë mirë që Shqipëria u kthy në mbjellje droge, hashashi, ju e dini shumë mirë që personat që luajnë trafikun ndërkombëtar të drogës janë shqiptarë dhe nuk mund ta bëjë nëse nuk ka një marrëdhënie, po themi, shtet grupe kriminale. Okej, zoti Mziu, faleminderit për bisedën. Ë kishe kohë besoj pa dhënë një intervistë të gjatë. Ishte kënaqësi dhe ju falenderoj. Faleminderit edhe një herë. Të nderuar teleshikues, ky ishte emisioni për sot nga unë Roland Qafoku, mirupafshim.